Quini tubera, quini gamera, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë jam Meci. Si që është shenim bas meje, është ikona e gjallë, me thonë, e favejave. Golf nishi i famshëm, golf një, pak felnet ja ka ndresht, mloja, që kjo moderi që për ndresht, të sende, halal i koft, veç felnet pak zvogloj. Këtu nuk kena, këtu e kena full sport që të golf, du me thonë, as tabela, as sene, dy dyrsh është për ta këshirë mjerë në first person. Nuk jom ndërhy me ngjyra, me krejt, kur gjos që ashtu që shëkom bo spawn, që ashtu që u dalë, që edhe mranda po shijit që është perfekt, qëre ato ku e ka këtë për mja ndru shpicit me njoqin, e pas ka edhe likurën e kuqe. Gjertë për na pengon që ky me helikopter për na vjen kur jena të reklamu farkeri, si që shëshini me detoje e kanë bo perfekt këtë golf, diçka që pun pëlqen tepër. Na dona me testu sot këtë golf edhe dona me shku të vendi ku përpunuat marihuana kub, dona me shku në Kuba, me pa marihuana, pik tu, dona me këcy, qka po mendoni ju me ndërhy pakna, që tu veç një ngjyrë sa mi a qit primari qa menoni për qëtë ngjyrë golf nish kroma mat pja bojm pegjim na një qëre i bardh është ikona golf nisha dhe golf dysha jo të bardh dhe une e kom golf dysh në bardh qështu qesë edhe këta pelojm bardh këqereni shumë i mirë po këcejm tash me to mos taroj me kena boostin që ku e kini vendin në map ku e kom lonë, qëtu që e kom lonë se këtu është dika që tona është vendi ku përpunuat marihuana, që ti dëna me shku, jënë full mafiosh, kam ledhe, po para se me shku atje na duhet me testu njere këtë golf. Po këcejmë tash, si gjeth, pak ti japim kështu me na qitë në rrug, se, qa, ashtu që. Qa kishit bo ju, kër i kishit gra kerit, në për rrug edhe e shini golf nishin, që ju bjen për para qka? Qërëni vëzitin e ka perfekte kështu prit këqyrim edhe qështu qef ko ka stabil munde me hi këthesa mirë me to api ju pelqena që e tu boti edhe njëherë në është e marrë të ky une në i video kërë këm pa bo ju marrë njëherë të ky që bëhan ky hamburger. A për ju pëlqen golf nishi jenë ikona e golfave qëri hamerët. Ikni, ikni për rrugës se baba me golf nishë të ardhë. 100 e zdi sa mundët me shku kjo që 116-120 orë. Gjithë që është mos harojmë se duhet me testu këto edhe në për kodra. Edhe njëre falni që s'mundëni me mpa sa duhet me shku. Me këqyrë ama ka ndreqë telefonin, ka thonë me orë sot mbas dite. Nuk është problemi diqka i madhë të telefoni s'po manxhe karticën. Se kështu me nxjiru muj veç karticën s'po manxhe dhe qështu që nëse ka dash dikush me mthirë s'ka mujt. Qështu që ta shë ko marrë një telefon shumë thjesht që si që ta mbon baterin dy odhë qërë një golfin. Njatë mi e kam qëtu se që kjo golfi zdi mu prish. Qërë test. Ku... U knaq që tona full pluhën, qështë s'po ka dikush. Duhet mi u thonë qytetarve me orë pak. Qërë i këta turista. Bashdu me këqy. Qërë një elefant atje, të ju mdru në gjyrat. Ti vesim qëta turista për pëlqen gov nishë janë. Mirë dita. A u lëllë. Që është jeni ajeni mirë? Cëta pëtën me mu? E kom golf nishë në ty? Ej! Zemrat e mi! A di mu me hypë golf nishë? Po t'i shorë me Ferrari ishe hypë, a? Ani, ani! Dikush... Dikush kom e pagu... Këto që... Nuk jeni hypë në kërë me mu? A? A do një me hypë ma mirë i kini se ju shkella?
A? Tu s'ti marë paret. Ajo shoqe e jota apë menon se ko me pështua. Nuk i ka pështu kur kush dhe i sa shgof nishit. E bona me gjaka. Gjak femne. Prit vi s'ti marë shte pare se gologuz jem të shkom përpije. Sa i ki pas bëq? Një mlet. Ja pasna pare. Pasna pare po s'kom pas pi bank jam din. Ka është ajo shoqe jote, a pat para jo. A, du të me mujt me hypë qëta shkë, që ka uroj? A i shtyra? Qu ej? Qu mëre? Ti marrë dhe shtu një 11 dolar. Edhe teci se sparijet du me juve. Du me testu golfin. Ne për kodra. Që isha i mi a fut një shurë qëtu po, haj. Po në gjitëm të nelte. Lepërush. Edhe lepri në pami elefantit e... Pami elefantit e pa, qëfar lepri. Edhe pak po në afrot koha me shku atje. Me këqyrë po e testum që të govnish. Atje në është ajo në ledhej me Ferrara e Lamborghini e si blinda. Na ju shkoj me govnish. Se neve nuk në interesën. Kjeri legendar është me neve, ata dhe të bojnë që ka dojnë. Ne për kodra jena tu knoq. Po më vjen keq që se kom në njërin për juve që tu që rend kështu. Ton më ullë me mu këtu me lujt bashk. Ju me provu që to kjere. Po në është ta një dit ko me ardhë. Koha ti ndimojnë pak me bust. Që ko me marrë dikon për juve që tu që më ullë. Edhe me bo kej video me juve që tu. Ta shë dhe pak e testu më krejqet golf këtona, po më pëlqen vëzitja edhe po më pëlqen qysh është stabil. Qfar peme duhet me marrë na me veti se pa pema s'ka kur gjo. Ka qfar kohë e për mu gjujt mu la marrë djarë. Gjeshtu që të vend në vi. Që ta shë kur je këtu kur ka uj këtona qysh thot njeri. Kë bashkë kisha pas qef me dit kur s'ka uj qa ka mranda a ka bo rockstari diqka që s'kena pa na po jo une e kum hek ujn edhe e kena pa se qëtu s'kish kur gjo heq po shkojmë na te vendi atje e kum qit teleport waypoint e qëtu dika na duhet me shku osht fabrika si që shëshini me njere jo ndo mafiosh këtu. Nuk di a me lon kerin këtu a me hi me ker. Pelo kerin këtu. Edhe t'ju thëm rrujni që t'ker mës t'kem probleme. Që govnish ish baba pak. Po mi vretë sytë që kjo në gjyre e bardh. Edhe qa boni ju e një mirë. Motori ko ka i mirë ka t'kthena du mi ju marrë një motor. Juve që ku ju në ledhë këta. Du me thonë ju në ardhë gangstera. Pi kretë qytetit që tu ju në ledhë. I kanë parkirat keret, motorat edhe ju në këtu. Du me thonë që shtiren këta. The Lost. Qa ka këndonë mëre? Ej, Meksikano. Që ku jonë këta? Ta shë nga ka dalë do nga me hi këtona. Me këshyrë qa ka. Që ku e kanë menjere shishën për mu në pushite. Pas kanë edhe një paket që tu mranda që ka kjo. Këtu. Full e pakuat me maruan. Falin veç vazhdo një. Bir, pejes, jën të pi. Që kjo mu kanë tek. Qëri edhe nelt. Nuk i kumpo këta roje. Edhe po shkojmë ka dore tash. Po him këtona. Deri që tash snanguci kur ku shqeq. Ndoke që o këtona. O, qëri. Me Golinova këtu. Këtu du me thonë. As shtetis mundet me hi këtu veç jëm hi une. Se e nxha bosin që të këshyrë mës me durbija të këshyrë mës pi vjen dikush që e kujo në mrejet këta qërëni ti vizitojmë shpejt e shpejt ton që tu pësajt këto në rrugës në shkojmë se mës po gjejmë edhe diqka mës po shojmë falni që urdzova që tu qërë edhe nëllë mund dhe me hyp qërëni ve qëfar vendi full mafia Scarface krejt. Po shkojmë tash këto në rrugës. Me njere
qa përna bjenë sy qëtu, përna bjenë një kjerë qëtu si Rolls-Royce, shliperat të ungarku, që kjo kosht me maruan, këta jo në të ndajt këtu të rujt, që të u bo edhe një farë bledhe, 100% qëtu, e bojmë një gjiro rrës e mrrës, po të në him në fabrikë, qëtu është fabrika ku përpunot, veç mundën i mi pa, të në të paketa jo në full maruan, full gangstera jo në këtu, këshirë mos të prej këtë dikon se në është ta më këthejnë mu vra me mu, këtu ko ka veç të e pështil një gjenë të e pi, a bërë një tim e i, qëra i full të atuja është, aty mranda, që ti zdi qka o ka i vynë që kjo zullë për me festu, ha, që ja këti shutgoni i premë që është, kjerët i paska të shumë të mira, nuk du mi ungutë, sveç du me këshirë vendin pak edhe, me blërsu paska të dhe lopin këtu, edhe që vendi ku përpunot, maruana, qëri paketat edhe këtu qërëni, qërët u nga pushit me njere, qërëni veç qëto fleta, original, i pas kanë bo fleta, po asë një gjyllë s'kanë qita, loku kanë treja, se këto duhet me qitë gjylla për mu, pështil mu pi, qeku jo këta, e edhe ju punëtor të u nga pushit, a? A o mira, për cilë pak, mirë bovëlla, që tu e kini në zonë që të vend u knaqet. Ha, që janë të bo mërë këta? Qa ka bot mërë me juve? Qa e një shtrajë mërë? A e një të pëshu, ha? Po shkojmë të akshujmë që tu që koha kena një traktor. E dhe po him në fabrikë, qësa është dona me po fabrikën e drogës, pitha maruan, loj drogës, qëre ton të pi, të u në pushit, e dhe ma në fund jena të him randa, qëre ku ngarkohet direkt me paketa, se cida e ko ka i kill, edhe direkt paketat ngarkohet, që ku o kjo, veç këtu të u eksperu, të u këshyra është e mira jo, që ku jo në këta, qërë ku i pas kanë krejt full armatim nëse vjen dikush shpirë policëve se për i shtetit që i pas kanë qëto kukla këtu me njere luftojnë qërë e krejt këtu të pështil me birat peje që tona qau ka i vynë këta qërë këtu punu zët nija e që të kanë rrët 2-3 kila që të o mirë a tu ka prish po ani mirë që e po shkojmë këtu. Kjo është taj që i mbën logistiken e malit, du me thonë ka ku me shku mali, ku ku mu ngarku, banesat i blenjë këta, gjdo mu i blenjë banesa edhe i ndrojnë puna mos minë zonë policia, qështu që për të këshyrim këtu, këtu ka zalë, po kjo zalë ku mu shkarku edhe ku mu mbush full maruan, edhe une qëtu që në këtë fabrik për përfundoj këtë video, fajmë deri që e një pjesë e këti channelit, fajmë derit për motivim që po mjepni me like edhe me komente pozitive dhe mos rënë me bo share, like, comment, shijem video në arshme.